Një vajzë, Tanja, arriti në spital me pretendimi që ajo ishte elmuar. Por ekzaminimet e testeve që bëri doktori, nxori që ajo as nuk ishte pirë asgjë dhe as nuk ishte ngrënë. Po ato ditë, motra e saj tha që ajo nuk dinte asgjë për këtë situatë. Shoqja e Tanjës tha se ato të dyja ishin në klasë, kur Tanja nuk po ndihesh mirë. I dashuri i Tanjës tha që unë nuk kam takuar fare Tanjës sot. Nga kush është elmuar Tanja? Tanja me të vërtet nuk ka ngrënë asgjë sot, por ajo kishte pak buzëkuq që ishte i helmuar. Pra, ishte motra e saj, sepse ajo i ndante gjërat me të. Në një tunel kishte ndodhur një aksident. Oficerët e policisë dyshonin që zotin Roni e kishte zënë gjumi, por ai e mohoi këtë gjë duke thënë që nuk mund të shihte pasi ishte stuhi. Por policia e arrestoi atë më njëherë. Pse ndodhi kjo? Pra të rikujtojmë se aksidenti kishte ndodhur në tunel dhe nuk mund të bjerë shi në tunel. Tani le të luajmë një lojë tjetër. Loja quhet kush është më pak i zgjuar. Ishte herët në mëngjes, kur Josefi dhe Tomi po udhëtonin me makinat e tyre duke çuar fëmijët e tyre në shkollë. Kush nuk është i zgjuar? Josefi nuk është aq i zgjuar sepse djali i tij nuk ndodhet në makinë. Ai ndoshta e ka harruar fëmijën në shtëpi. Ana dhe Emma punojnë vullnetarisht në një qendër që kujdeset për kafshët. Ana po ushqen macet, kurse Emma po lante qend. Kush nuk është e zgjuar nga këto dy vajza? Ana sigurisht, sepse nëse e vure re, Ana po ushqen macet me ushqim qeni. Toni dhe Landi kanë të dy një intervist pune në orën 4 mbasdite. Landi po përgatit ushqimin e ti, ndërsa Toni është duke hekurosur kostumin e ti të preferuar. Kush nuk është i zjuari? Sigurisht Toni, sepse nëse shikoni orën ajo tregon 3:55, kështu që ai do të jetë me vonesë në intervistën e punës. Sonila dhe Gabriela po pastrojnë shtëpitë e tyre. Sonila po dëgjon muzikë ndërkohë që po pastron sallonin dhe Gabriela po pastron xhamat. Pra cila nga të dyja vajzat nuk është e zgjuar? Sonila, sepse ajo nuk e ka mendjen që fshesa e korendit ka dal nga priza dhe ajo kujton se po fshin akoma. Amelia nuk mundi të flej mirë, sepse qeni komshiut lehte gjithë natën. Ajo i kërkoj shoqës së saj të hedhë mbeturinat, ndërkohë që ajo po përgatiste kafe. Kush nuk është i mençur? Është shoqja Amelias, sepse ajo në vend që të merrte mbeturinat, mori koleksionin e kukullave të fëmijës. Teresa dhe Gianna po përgatisin darkën për fëmijët e tyre. Kush nuk është i zgjuar? Nëse vini re, të dyja kanë probleme. Sepse Terezës po i merë flak guzhina, ndërsa Gjoanës po i vinë mitë vërdal ke guzhina.